Afrohemi te kjo pjesa këtu. Edhe, me qenë se po shkojmë drejt fundit, të gjitha do të bëhen, i kam punu kështu veç sa për me burën A e rezervoj drejtën mos me u përgjigj, me që nuk e di çfarë janë pyetjet? A din qysh, hajtë masi pun, vjen për herë të parë, mysafir, po ta japë këtë drejtë. Po e nisim. Cili është reagimi i parë që do ta bëje nëse shef partnerin duke të tradhtuar? Biseda, do ulemi të bisedojmë, është çështje që çdo njeri ka drejtën e përzgjedhjes dhe kontratat nuk janë se janë të përjetshme. Sa i qetë qenke. Do bisedoj, tha, më pëlqeu kjo përgjigje. A ka rëndësi çmimi i unazës së martesës? Jo, as pak. Në fakt tonat i kanë humbë gjatë luftës, kështu që Apo? çmimi është nuk është vlerë monetare martesa. Si ke bën ndonjë propozim apo bashkarisht jeni dakordu që po shkoni drejt asaj rruge për ta kurorëzu dashurinë e juaj? Ka qenë bisedë, në fakt pas njohjes kemi vazhdu bisedën edhe jemi akorduar që ky është drejtimi që do marrim bashkë. Ka qenë bisedë. Pa ceremonia, kështu që Jo, bëhen. nuk kemi pas ceremoni, përveç se ceremonia fejesës ka qenë në fakt më e madhe se sa vetë martesa në kuptimin e traditës edhe të ndarjes informacionit me prindrit e familjen e tjera e tjera. Cili perceptemi krijuar në rrjetet sociale për ty nuk është i vërtetë? Apo në publik, më. Perceptim. E para që nuk mund ta kualifikoj perceptimin publik Ose, si atëherë, ta thjeshtësojmë. Për çka të thuhet më shpesh që ka mendu për shembull që je më mendjemadh apo që je më pak komunikativ apo Na. çfarë thuhet që nuk qëndron në fakt? Tani, Dhe krijohet një se perceptim mendoa për që figurat që i ke shohin pyetje specifike për cilën po do me bisedu, Jo. po ideja është që Jo, kem pyetje ndonjëherë, përgjithshme të shumë mysafirëve i bëhen. Kam qenë pjesë e proceseve të ndryshme dhe organizatave të ndryshme. Në botë, shumë shpesh edhe me që të me thonë që ka një përshtypje që nuk mund njerës të qasën letë. Edhe se ekziston një hapsirë ndërmjet profesionit tim, ose pozitës time në profesion me qytetarët e zakonshëm. Që unë mendoj se unë jam shumë i zakonshëm. Edhe sigurisht që kjo vije me kohë, me rolet që kemi për mbrenda jetës profesionale, por nuk mendoj që është as pak në fakt e vërtet. Unë jam shumë i Pajtona. hapur edhe tentoj që të luaj rolin tim në nivelin më të zakonshëm të mundshëm e ajo më bën të ndjehem mirë, se nuk e bëj vetëm pse duhet ta bëj, po aty ndjehem mirë, që të jem student i 97-s, kur kam zbrit prej autobusit, kam jetu me 50 marka në muj, si të gjithë student e Kosovës, edhe nuk e harroj atë kohë, se vi nga aty, realisht. Edhe pavarësisht se sa jam bërë i suksesshëm, nuk mendoj që është krejt edhe kontributi imi është pak edhe pjesë e fatit, se ku gjendesh në kohë caktuar, në moment caktuar, dhe suksesi i gjeneratës tonë vije pikërisht nga modestia, angazhimi edhe puna e madhe që kemi bërë me disiplinë edhe përkushtim. Thash nuk është i vërtetë sepse edhe unë komunikimin e parë që kisha me zotin Abazin e kishim për ftesën që i bëra për qenë në emision dhe ishte shumë i hapur, shumë i drejtë për drejtë dhe shumë korrekt. Pyetjet ka ikë atje. Mikua. Hajde. Cila është kënga që e përshkruan jetën tënde momentalisht? Momentalisht? Sa shumë mendime. Soldier of Fortune. Soldier of Fortune, okej. A dhe më nakë ndu? Ja. Okej. Tregona mesajin e fundit që ke pranu në telefon ose këndoje një këngë. Mesajin e fundit nga marë, janë dërguar të gjitha ftesat tek të gjithë deputetet e Parlamentit Kosovës përfshirë edhe opozitën. Okej. Kjo para se të hynim në emision, sepse më pas nuk e ke kontrolu telefonin. Pa, ja, më pas, ti mbyte për mesazhin e fundit që kam marrë. Ne jemi te vendi, faleminderit shumë për sinqeritetin.